36 urdhër arreste ka lëshuar SPAK në kuadër të operacionit plumbiar të 2, ku rezulton se rol në disa ngjarje të rënda kriminale si dhe vrasje e atentate kanë qenë në të përfshirë edhe gjyqtar, por po ashtu edhe drejtues të policisë. Ata kanë favorizuar grupet kriminale të cilët më pas kanë vijuar edhe aktivitetin lirshëm. Për të folur për këtë depërtim të krimit deri në strukturat e gjyqësorit apo edhe në nivelet më të larta të policisë, kam nëpërmjet një lidhje Skype ekspertin e sigurisë, zotin Fatjon Softa. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Faleminderit edhe ju. 36 urdhër arresti, ashtu sikurse e thashë, disa vrasje të zbardhura, duket sikur SPAK po vepron me dorë të hekurt ndaj këtyre aktiviteteve apo le të themi e njëjta luftë ndaj krimit ka qenë gjithmonë. SPAK është një strukturë e re, nuk është se ka të gjatë historinë e krimit saj, dhe gjatë kësaj periude, pavarësisht nga pritshmëritë dhe këndvështrimet të ndryshme, qoftë edhe nga krahët e politikës, rezultatet janë të dukshme. Sigurisht, pritshmëritë janë më të mëdha, po më e cilë duhet të mbështetet, sidomos në një periudhë kur krimi dhe kriminaliteti dhe lidhjet e ti me botën, si që janë lidhjet ndërkombëtare, lidhjet në pushtetin lokal, lidhjet me segmentet në polici apo në gjyqësor, e kanë bërë atë më të trembëruar dhe më të fuqishëm. Dhe në këtë moment kemi pikërisht të goditje. Ajo rrjeta e shtrirë e SPAK-ut po tërhiqet ngadalë dhe avash nga ciron ka po kapim peshë dhe mesa duket të shkojmë në nivele tjera. Dhe ky operacion me 36 fletë arreste, nga cilët 23 emra ishin që u ekspozuan, operacioni është në zhvillim e sipër, me qënë se një pjesë e personat të cilët kanë qenë në këto fletareste, nuk kanë gjetur brënda teritori shqiptarë. Por me gjithë të ajo që ceku dhe pregu, dhe ajo që ne arritëm të shikojmë, janë fakti që kjo lloj goditje kap jo vetëm dhe preg, jo vetëm zbar disa ngjarje kriminale, ku të cilët kemi 6 të vrarë në 3 atentate, por kemi dhe emrat të njohur, të cilët janë të një niveli jo të vogël, se që është kryeprokurori i Vlorës, kemi një ish gjyqtare, e cila dyshohet për falsifikim dokumentash, flasim për një vendim gjyqësor, drejtues policie të një niveli drejtor, po themi shefi i krimeve të komisariatit Durrësit, punojës policie dhe personazhe të frikshëm të botës krimit. Ndërkohë, sa rol po luajnë zbardhjet e aplikacioneve Skype për të hedhur dritë mbi këto krime? Ka pas një, po themi një përplasje, midis avokatëve, kryesisht avokatëve, në disa vende të Bashkimit Evropian, për ta mos njohur, po themi si një provë, të gjitha ato regjistrime dhe materialit të marra voluminoze nga policia belgjike, aplikacioni Skype. Dhe e një dhe në Shqipëri, ku pjesa më e madhe e avokatëve e marrin jo provë, po e shohim të gjë. Por me gjithë atë, SPAK-u i ka përdorur këto aplikacione të ardhura nga homologët e tyre, jo si provë, por si indicje. Dhe fakti që një pjesë e përgjimeve, të cilët janë zbardhë dhe vazhdojnë zbardhën, janë mira pa fundësisht një malë me dosje, me letra, i ka përdorur si indicje dhe ka një lloj hetimi dhe procedim penal, të paktën në këtë rast, daton për shkurtin e vitit 2024, pra kemi 6 muaj veprime proaktive, bashkëpunim me homolog për të krijuar prova të besueshme, të arsyeshme, të cilët do të paraqiten pastaj në gjykatë. Dhe në këtë bazë është ndërtuar dhe ky operacion, i cili ka ndihmuar shumë, sepse nga këto përgjime, ka dalë, qoftë kryeprokurori i Vlorës, ku dalin nëpërmjet përgjimeve përdorimi i kodeve të tij dhe komunikimeve, të cilët pastaj janë prova të grumbulluara derisa vijnë në momentin e arrestimit dhe pezullimit nga KLP-ja. Ndërko, dëshmit e tre të penduarve të drejtësisë janë bërë shkak ose shkak kryesor për zbardhjen e këtyre krimeve, si mendoni dhe a vlen si provë dëshmia e një të penduari? Apo le të themi ajo është zanafila e zbulimit të provave më pas?
Dëshmia e një të penduari sigurisht që ka një bazë fillestare në të cilën duhet bazohemi për zbardhjen e disa ngjarjeve, të cilët patjetër duhet të kryqëzojnë informacionet, provat, duke ndërtuar pistat dhe duke ndërtuar strategjinë se çfarë ne duhet të bëjmë ose çfarë spaku të disa për të marrë veprimet caktuara. Mirë, okay, kemi zotin Softa në lidhje. Po, mund të vazhdojmë me ftuarin sepse e dëgjojmë më vonë zotin Milo në deklaratën që ka dhënë ditën e djeshme. Po, zoti Softa. Ndjes për ndërprerjen, si duket Lajfi ka këtë problem. Sidomos kur është linja e dobët, po. Atëre, ju thata, a mund të jenë prova? A mund të jenë prova të dhënat si nga personat të cilët janë pendito? Sigurisht që nuk mund të them janë prova, ato janë dëshmi, të cilët duhet të kryqëzohen dhe duhet të vërtetohen, dhe duhet të provohen. Dhe këto janë ato të cilët themi, si kurse janë nga Skype, ato të marra si indicje, ashtu edhe ato dëshmitari, i cili dëshmon për disa ngjarje të caktuara, sigurisht që është shumë i rëndësishëm dhe duhet të kryqëzohen të gjitha këto informacione për të dhënë vërtetësinë e provave. Dhe në shumë raste, kur ka pasur, po themi, ato atentate apo vrasje, personi i pendito shkon dhe tek vendi i ngjarjes duke demonstruar, duke treguar detaje të cilët duhet të përputhen me dhënat e marra nga një ngjarje e caktuar nga grupi hetimor. Dhe këto janë ato të cilët kanë sjellë këto rezultate, të cilët sot kemi këto operacion apo këto operacione të arrestimeve apo flet arresteve nga struktura e posaçme. Ndërko, një pyetje tjetër që kam është se si e shikoni depërtimin e krimit të deri në radhët e gjyqësorit, sa shqetësues është ky fenomen? E po ashtu edhe në radhët e drejtuesve të policisë? Fakti që kemi arrestime të nivelit të kryeprokurorit të Vlorës, siç kemi pasur dhe të prokurorit të Kuksit, siç kemi arrestimin e shefit të krimeve në Durrës, siç kemi pasur shefat e komisariateve, tregon që në përgjithësi sistemi është i shëndosh. Sepse në fund fundit janë pikërisht spaku apo strukturat të cilët i kanë hetuar, i kanë zbuluar dhe i kanë arrestuar. Por ky është vërtet shqetësues sepse ka arritur në këto nivele dhe fakti që ka arritur në këto nivele ka dy motive. Ose brenda strukturës kemi korrupsionin, i cili i emëron këta, ose krimi ka depërtuar aq shumë sa lidhjet e tij, parat e tij shërbejnë qoftë për të bërë këto emërime. Se nuk është e mundur që kur ti shkon shef krimesh korruptohesh, nëse mund të kesh qenë korruptuar më parë. Pra ndoshta nëpërmjet kësaj nuk mund të jetë nganjëherë meritokracia, por mund të jenë në format korruptive të emërimeve, të cilët shkojnë dhe ndikojnë për çuar pikërisht ta persona në këto vende. Dhe shqetësues është fakti sepse mendo, një person që ka një të dhënë, që do të shkojë të ketë për të denoncuar, po themi prokurorin. Prokurori nuk është në anën e qytetarëve, prokurori është në anën e krimit. Ju shkoni të denonconi, po themi të krimet, shkon të niveli më i lartë të drejtorë, duke presupozuar, që eliminon varësit që mund të dyshohen, që mund të jenë të lidhur dhe tjerë. Po është pikërisht drejtori, është pikërisht shefi, është pikërisht drejtuesi kryesor, i cili është i lidhur me krimin. Menosa e frikshme është, dhe japë se bie, po themi, numri i denoncimeve dhe bashkëpunimi i qytetarëve me këta struktura. Si në rastin e gjyqësorit, si në rastin e prokurorit, ashtu dhe në rastin e strukturës policore. Mendoni atë rastin e mikrokredive, u desh një kalvari gjatë vujtës dhe përplasin me institucionet, policia, prokuroria, gjyqësori, dhe në fund fare, një qytetar shqiptar përdor lënd fotaksin, dhe humbet jetën shenjë proteste duke humbur jetën për pare spakut. Pra, kjo është një tërgus deri ku shkojnë për pjeket e qytetarëve shqiptarë dhe pse humbet besimi i tyre, kur në gjyqësor, në polici dhe në struktura tjera, besimi është i dobësuar. Dhe kjo është shqetësimi kryesor dhe shqetësim madhor, sepse këto janë në një nivel të pak dhe të një të lartë, por unë mendoj që këtu do të vazhdojë kjo operacion dhe këto operacione dhe do kemi nivele akoma dhe më të larta. Sepse gjitha persona nuk mund të jenë të qetë, nuk mund të ushtrojnë këtë aktivitet brenda një strukture ka njëmi sy dhe njëmi vesh, kur nuk ka mbështetjen e shefit të tij, kur nuk ka mbështetjen e personave të tjerë. Prandaj ky suport i bën këta njerëz të trimëruar, i bëjnë paratë e krimit që të jenë të trimëruar dhe kjo lloj gjendje pastaj është e frikshme
po të mendosh një në një vend të vogël, kur ne dim gjithë shka rreth njëri tjetërit, kur aktivitetet e tyre janë të dukshme, makinat, forma se si jeta e tyre zhvillohet, mënyra se si pastrohen parat, e mënyra se si ata përdorin për të pastruar parat. Pra ajo follow money nuk po ekziston, sepse nëse do kishin follow money, ne do kishin mundësi të zbulonin vërtet, të shkonim aty ku është burimi dhe financimi i krimit dhe i krimeve dhe i korruptimit të këtyre personave, të cilët shërbejnë fatkeqësisht në këtë administratë. Shërbejnë në formën e drejtuesve të lartë në bashki, shërbejnë në prokurori, shërbejnë në gjyqësor, shërbejnë në strukturat policore, shërbejnë në strukturat tjera, deri ke drejtorët e shkollave, aty ku prodhohet dije, aty ku duhet mësojnë fëmijët, dhe drejtorët e shkollave janë përfshirë në aktivitet kriminal, siç ishte rasti i drejtorit të një shkolle muzike, i cili mbante armë dhe zhvillonte një aktivitet të tillë. Ndërkohë, në këtë pikë, a kanë mundësi ndoshta organet ligjzbatuese që këto aktivitete kriminale të gjyqtarëve të zbulojnë përpara se të ndodhin ose kur janë të paktën në detyrë? Është shumë e rëndësishme kur themi institucionet duhet të vetë kontrollohen. Po unë them deri në çfarë niveli, kush do jetë vetë kontrolluesi? Nëse ne akuzojmë, po themi një ministër, çfarë kontrolli do të bësh? Nëse ne flasim për një drejtor, çfarë kontrolli do të bësh? Sepse flasim deri në ato nivele, kur krijon një strukturë, sikurse edhe krimi që krijon strukturë, edhe këta grupe krijojnë struktura. Ato akuzat që spaku ngre, dhe thot grupi strukturuar kriminal, brenda një strukture të caktuar, e njëjta gjë, çë ndryshimi ka? Vetëm se krimi dhe kriminali ka një makinë të rëndë, të shenjtë, të shtrenjtë me xhama të zi, duket me ato varëse të tjera, kurse këtu janë më të kamufluar, janë me kollare, kanë delikatesën për mënyrë të folur, por nuk ndryshon asgjë. Të njëjtin qëllim dhe të njëjtin objekt kanë. Të pastrojnë para, të grabisin para, të porosisin vrasje, të ekspozojnë personat ndryshëm duke përdorur mandatet, po themi nëse ai ka informacion për sistemin TIMS, i japin dhëna për hyrjen dhe daljen e personave, të cilët krimi kërkon ti mbajnë në kontroll, që ti ekzekutoj. Prandaj ne themi nga i gjen krimi, lidhjet format që e ndjek dhe e gjen viktimën. Pra në vend që ai të punojë për strukturën policore, ai punon për një strukturë tjetër paralele, ato që quhet krim dhe krim i organizuar. Ndërkohë, ju e thatë në fillim që 36 urdhër arreste, pra shumë urdhër arreste, por pak arrestime. Çfarë nuk po funksionon që këto personazhe të krimit po arratisen dhe nuk ndodhen në Shqipëri? Po ne, ju e thatë me drejtë lidhur me gjyqësorin. Ne kemi sot në kërkim shumë persona të cilët janë emra të frikshëm, por ne kemi pasur ato të ndaluar nga struktura policore. Ka qenë pikërisht policia shtetit që ka bërë arrestimet, i ka provuar, i ka çuar nëpërmjet prokurorisë në gjykat, dhe ka qenë pikërisht gjykata e cila i ka liruar ato nga arrest në burg në arrest shtëpie për t'i përgatitur për t'u larguar. Fillojmë që nga Ervis Martinaj, ishte në kushtet e arrestit në burg, u çua në arrest shtëpie dhe u largua nga arresti shtëpisë. E njëjta gjë për personat të tjerë, si Forti i Durrësit që u larguan drejtim të Spanjës, të tjerë që janë larguar në drejtim Dubai, dhe pastaj shpallim kërkim dhe kërkojmë ekstradime. Pra ka qenë një gjyqësor që deri diku ka çeduar, nuk ka funksionuar, ka qenë i korruptuar element, segmentet të gjyqësorit, nuk mund të themi gjyqësori, po elementet të gjyqësorit, pra personet të caktuar, të cilët i kanë ndihmuar ata në ndryshimin e provave, në ndryshimin e fakteve, në zbutin e masës së sigurisë, dhe sot pastaj themi që po t'i kapim ne ata do vinë këtu e tjerë. Pra në qoftë se ne kemi një polici të shëndosh, që policia për 2023-shin për shkak ka qenë pozita shumë të mira pune, dhe rezultatet e saj kanë qenë të dukshme. Atëherë, të gjitha këto punë të bëra, dhe përpjaset disa vite më parë, midis policisë dhe prokurorisë, të cilët ja linin portën, ja linin topin njëri tjetrit. Për shembull, prokuroria afajson dhe policinë që nuk kanë prova dhe provat janë të mangëta dhe për këtë arsye unë i kam liruar dhe ishte policia që ankoi për prokurorinë. Që ne i kapim, i arrestojmë, i çojmë prova në prokurori dhe prokuroria i liron dhe i krijon kushte për tu. Këto përplasje kanë qenë një farë mënyrë kohë e fundit, kanë qenë më të unifikuara. Veprimet shpejta, arrestimet, dërgimi në prokurori, veprimet e shkëlqyer të prokurorit dhe ndalimi i personave. Pastaj ka qenë gjyqësori që ka ndihmuar dhe kërkon një vetpastrim të këtyre institucioneve dhe një punë e njësur nga SPAK-u në këto momente duket sigurisht një vend apo një institucion i vetëm që po lufton. Ne kemi një SPAK që ka disa vite punë
por kemi dhe një prokurori që dhe një prokuror të përgjithshëm, që të paktën post komunizëm ne kemi 33 vjet. Në 33 vjet nuk kemi këto rezultate që po tentojmë të kemi në vend një strukture që quhet SPAK. Por strukturat e tjera ku janë? Prokuroria e përgjithshme, prokuroritë e rrethëve, shërbimi informativ, pra janë gjitha institucione, shërbimet e brendshme të ministrive, të cilët duhet bëjnë vetë kontrollin. Kemi një rast për shkakun që po them Ministria e Financave të ketë bërë, po themi për inceneratorët, një hetim dhe ky hetim të vitet nga Ministria e Financave, çfarë ka ndodhur me këto para, pse i jepen këto para? Pra kështu edhe bashkia ka një kontroll të brendshëm. Gjitha këto vjedhet pse duhet të vinë nëpërmjet SPAK-ut ose pse duhet të vinë nëpërmjet formave të tjera të denoncimeve nga opozita apo nga një mekanizma të tjerë të demokracisë. Por duhet të vijë nga institucioni i brendshëm, sepse nuk funksionon ai që themi, kur drejtuesi i lartë nuk është në gjendje apo i lejon këta veprime të kryen, po themi ata nën kurrizë, s'ka mundësi mbrapa kurrizit të vjedhësh miliona euro, nuk po merr një çantë apo nuk po merr një kompjuter. Mos i hap plagët e inceneratorit se nuk janë ende të pa mbyllura, jo më për t'i kuruar. Jo, preka si probleme, për të kuptuar thelbin. Por që të mos më kaloje nga tema, sepse më preke pak policinë, kur ishte më mirë, kur si ishte më mirë dhe dua të të bëj një pyetje që është pak sa politike, si e keni parë lëvizjen e ministrit të brëndshëm, ikën Taulant Balla dhe vjen Ervin Hoxha, a mendoni se kjo mund të pasoj edhe me ndryshime në strukturën e policisë? Po, të paktën çdo lloj ndryshimi për transparencë të publikut, po jo vetëm, po edhe për detyrim, po themi institucional, kryeministri i vendit duhet të jap një shpjegim për gjitha lëvizjet që bën. Për shembull, largohet ministri i brendshëm pa bërë një vit apo sapo ka bërë një vit. Sa ministra të brendshëm kemi ndryshuar? Sa drejtorë të përgjithshëm kemi ndryshuar? Ka bërë asnjë më i gjatë në mandat ka qenë një ministër po i kësaj force politike, por dhe ai nuk e mbylli dot mandatin e tij. Pra, vazhdojmë të ndrohen, nuk e mos gaboj, kemi 9 ministra, 5 drejtorë, përgjithshëm të cilët janë ndruar. Mandatet e tyre nuk kanë përfunduar. Dhe nëse ne flasim për një strategji kombëtare, që duhet të jetë një strategji 4 vjeçare apo 5 vjeçare, që qeveria fillon ndërton. Atëherë kjo që strategji nuk mund të ndërpritet duke i ndërprerë mandatin dikujt. Ne kemi dy ekstreme. Ministra të cilët duke sikur kanë lindur ministra dhe ashtu do të zgjesin ministra që nuk lëvizin, dhe persona të tjerë të cilët e marrin një detyrë dhe pa bërë një vit, sidomos ministrat e brendshëm fillojnë të ndryshojnë. A mund të jetë ky ndryshim për të bërë dhe ndryshime të tjera? Të duhet ta shikojmë. Apo janë ndryshime të cilët ka hequr, po themi, sektorët më të rëndësishëm për të quajtur si teknicien, por dhe këta, nëse janë teknicien, opozita ka pretendime që një pjesë të tyre kanë probleme me ligjin apo me korrupsionin, gjë të cilën do t'i presim të verifikohen dhe të vërtetohen, por lëvizje të tilla mendoj që do të kemi reflektim edhe në strukturat tjera më poshtë. E kuptoj. Sepse kështu ndodh, sa ndodh ministri fillojmë ndryshojmë edhe strukturat e tjera. Ndërkohë, shkurtimisht, nëse ma përmbledh në 30 sekonda, si e keni parë punën e Taulant Ballës në këtë thuajse një vit? Unë jam shprehur disa herë ku më është bërë e njëjta pyetje. Unë ndaja Taulant Ballën nga një politikan dhe një ministër i brendshëm. Do më thonë, nuk është se kam pas në një vlerësim të veçantë si politikan, si në tërsi gjithë politikanët i shohë me shumë ftohtësi në kuptimin e analizës time, ndërsa si ministër jam më i ndjeshëm për të bërë analizë dhe për të parë punën e një personi. Ajo çfarë unë vlerësova tek ai ishte disa koncepte të reja që ngacmoi dhe kërkoi të hidhte në zbatim. Për shembull, unë kam pas folur disa herë për perimetrin e shkollave. Ishte Balla i cili u mor për të thënë duhet të përcaktojmë perimetrin e sigurisë nëpër shkolla. Patëm një goditje me disa operacione, të cilët i titulluan mbi bazën e meqense kishin bënë arrestimin tembullit. Po. Dhe patëm goxha arrestime. Por këto arrestime mund të them përveç rezultatit që patëm për të treguar që shikoj rreth shkollave kemi probleme, nuk arritën të shkojnë më lart se sa ato personat që bishin shpërndarës. Ne kërkojmë të shkojmë jo ke shpërndarësit, ne duhet të shkojmë tek grosistët, aty ku vinë goditja. Nuk patën ose patën kurajo, o ndoshta duhet kohë dhe një rrugtim
që të shkonin më tutje dhe të shkonin më lartë. E, kuptoj. Pra kemi arritur vetëm tek qirakët, tek shërbysit, dhe nuk kemi arritur kur, dhe nuk do të shkojmë me sa duket, të shkojmë më lartë për të kaluar stekën, atje ku është e vërteta dhe gjithë ne e dimë se ku është. Të falenderoj shumë. Faleminderit dhe ju. Ju uroj një ditë të mbarë. Kënaqësi ishte edhe jona.